Në 75 vjetorin e lindjes së piktorit të shquar Gjergji Lako në qytetin e Pogradecit u mbajt një ekspozit. Vajza e tij, Lori Lako, tase veprat e ekspozuara janë të punuara nga baba i saj. Të ekspozit ekspozohen 57 vepra, dhe ekspozohen pikërisht sot, që është data 4 prill, dhe shënon ditën e lindjes të piktorit. Artistët thuhet shpesh që kanë vetëm ditë lindje, dhe për këtë arsye data 4 prill është ditë shumë e rëndësishme se sa dita e ndarjes të nga jeta në kuptimin simbolik të fjalës. Kultivimi i artit edhe trashëgimi dhe përcjellja e tij në qytet, në brezat që vijnë, është formësimi shpirtëror i cili është shumë i nevojshëm. Dhe duhet akoma dhe më shumë vëmendje kur artistët nuk janë më mes nesh, pasi ata që janë mes nesh janë të dukshëm, janë aty ndoshta dhe si thuash për të kërkuar diçka. Shumë piktura u shfaqën për herë të parë për art dashësit, me ngjyrat e tyre të shndritshme dhe detajet e mrekullueshme, këto vepra krijuan një atmosferë magjike. E bija jo vetëm që përjetësoi trashëgiminë artistike të babait, por gjithashtu e pasuroi atë mëtej. Veprat janë 90% pjesë e fondit personal, ka disa vepra të cilat nuk janë pjesë e fondit, por janë dhurat tek ta afërmitan të cilët na i kanë dhënë, si thuash, për këtë moment për t'i shfaqur me publikun. Veprat e Gjergji Lakos vijojnë të frymëzojnë këdo që i sheh nga afër. Është padyshim një nga artistët e njohur shqiptar, por posaçërisht një nga artistët më të njohur, për të mos thënë me profilin më të plot të pikturës poradecare. Më lejoni do më thënë që të shprehem në këtë mënyrë, piktura poradecare ka një ngjyrë të caktuar, ashtu si që ka Mio, Korça Mion, Pogradeci në përmjet veprës Skënder Lakos, shpjegohet në dimensionin e poetik, në dimensionin natyror, edhe në dimensionin shpirtëror. Ekspozita do të qëndrojë çelur për 4 ditë, ndërsa mirëpret të gjithë artdashësit për të vizituar nga afër veprat e artistit Gjergji Lako.